Miq të mi të dashur të DTV-s, jemi këtu në muzeun e vetëm por shumë artistik, shumë interesant të qytetit të Ferizajt. Ky muzej përmban shumë gjëra interesante, eksponate, artizanate të shumta të cilat datojnë qysh prej mijëra vjetëve. E për të gjitha këto do të na fletë edhe drejtori apo përgjegjësi kryesor i këtij muzeje, Iler Bytyçi. Përshëndetje zotë. Përshëndetje edhe për juve, mirë se keni ardhur në muzeun e qytetit të Ferizajt. Ky është njëri prej muzeve më të rinë në Republikën e Kosovës, është themeluar me vendim të Kuvendit Komunal të Ferizajt në vitin 2011 dhe në këtë muzej gjenden eksponate nga fusha arkeologjisë, etnologjisë dhe historisë. Eksponati më i vjetër është figurina e cila i përket mijë vjeçarit të gjashtë para erës së përkasisht periudhës së neolitit, periudhës kur roli kryesor në shoqëri ka qenë i gruas, prandaj edhe për hir të saj kishte edhe sakrifica të asaj natyre. Prandaj përveç epokës së neolitit që është epoka e re e gurit, ne kemi edhe një kontinuitet historik të gjitha periudhave duke nisur me periudhën e bronzit, më pas të hekurit dhe deri në periudhat e më vonshme historike dhe deri në periudhën e lindjes së Krishtit. Më pas do të kemi edhe periudhën e romanizimit i Ilirisë dhe i Dardanisë, duke bërë që të kemi edhe monedha dhe eksponate të shumta që e kanë karakterizuar periudhën pas e lindjes së Krishtit, përkasisht pas pushtimit romak të Dardanisë dhe Trevave, ku gjendet Kosova e tanishme dhe përkasisht edhe Treva, ku ka poshtrirë Treva Ferizajt. Njëri prej eksponatave të rëndësishme që na tregon se në Dardaninë antike kishte krishterimi i hershëm, është padyshim edhe ekzistenca e shumë kishave paleokristiane, ku e gjurmët e tyre i kemi edhe në muzeun e qytetit si qënë kapakat e sarkofagut, të cilat i përkasi fundit të shekullit të tretë, fillimit të shekullit të katërt, duke na dhënë një pasuri kishtore dhe një tradit të banorve të asoj periude për të treguar një kultur një të hershme që kishte për cilur ndërbreza populatën vendore të kësa jone. Ndërprez vetëm pak, në ndërko sa flasim ni, mundim edhe me vazhdu dhe në ndërko për gjdo pamje mundim e na përshkru pak a shumë se qfar loj eksponate janë. Ilena, tregove pak a shumë edhe historiko në këti muzeo. A mund të tregosh pak a shumë në detaje për kritë këto eksponate, duke i cërë bashkë me mua dhe duke i treguar edhe qytetarëve për mes pamjeve se qka na karakterizojnë këto eksponate? Natyrisht se këtu kemi edhe një grumbullim të një numri të konsiderushëm të eksponatave arkeologjike. Këtu do të isha ndalo kryesisht e figurina që gjendot këtu në bazamentin e dytë. Kjo figurini përket mileniumit të gjashtë ose mijë vjeçarit të gjashtë para erës sonë dhe është njëra ndër eksponatat më të vjetra, jo vetëm në Trevën e Ferizajt, por edhe njëra ndër eksponatat më të vjetra dhe në Republikën e Kosovës. I përket mileniumit të gjashtë ose mijë vjeçarit të gjashtë para erës sonë, e punuar nga terakota në një masiv të afër dikun 5 cm dhe tregon për kultin e Magna Mater ose Nënës së Madhe, që ishte karakteristik në epokën e Neolitit. Është gjetur fare pranë Ferizajt, do të thotë në fshatin Varosh, që është njëri ndër lokalitetet ndoshta më të pasura në Trevën tonë. Po ashtu, gjithë periudhë historike e ka dhe përfasimin e vetë në këtë muzej, kemi rastin me periudhën e bronzit, ku kemi edhe gjilpërat nga kjo periudhë, më pas nga periudha hekrit, deri në periudhët kur është fillua dhe shtypja e monedhave në shumë qendrat të Dardanis. Njëra nga to ishte edhe një ngjitje të monedhëve, ndodhja e gjetjes e monedhave është edhe në fshatrat e komunës tonë, prandaj këtu kemi edhe monedha të periudhës romake, të shekullit të tretë, kohës e perandorit romak Probi, që dhe kishtë me priore i lire, më pas kemi edhe periudhës mesjetare bizantine, të kohës e Justinianit, po ashtu edhe ishte me priore i lire nga bederime e Shkupit. Këtë këtë pjesë kemi një eksponate që kanë karakterizu periudhë të hershme në epokat e ndryshme historike, njerëzit ishin të tëruan nga mungesa e metaljeve, ishin të tëru që gurin të improvizonin dhe të përdonin për në mjetë për kryrin e nevojave të jetës përdeshme, epoka e gurit për ato njët në histori, po edhe ato jenë të periudhës para historike, entë ndryshme të punuar nga argjilat të cilat ju kanë ndihmuar banorve të kësaj treve në kryrin e nevojave të jetës përdeshme. Në pjesën tjetër që është kjo kemi të bëjmë me periudhën e mesjetare, këto janë disa nga armët e fundit të antiketetit, do të shekullit 4-5 dhe fillimit të mesjetës,
më pas kemi edhe të rregullat të ndryshme, gypat e ujësielit që më përdorën për lidhjen e vendbanimeve duke sielur ujë nga vendburimet në vendbanime, kemi edhe kryqën e një kishe mesjetare të rritjet ortodox që është karakteristik për popullatën shqiptare deri në ardhjën e sundimit Osman. Një element tjetër që e kam, është i vendosur në muzej dhe që na identifikon trevën e Ferizajt është padyshim edhe ky guri mullinit është vendosur një simbolik për me tregu që Ferizaj ka një të kalure shumë të begatshme sa i përket industrisë së blojës. Vetëm në rrjedhën e lumit në rodime kanë qenë 52 të tillë, duke afirmuar trevën e Ferizajt se njëra ndër trevat më të posra me industrinë e blojës, e si dhe ishte karakteristik për komplet rrjedhën e lumit në rodime, duke po shif shatrat në jezerëse në rodime e shumë të tjerë, për të treguar se kjo industri kishte filluar zana fillën e vet nga shekulli 16 me vargun e gjatë të mulleve të ujit, siç ishin mulliri Nikës, mulliri i madh e një varg i tër mullit që ne kanë ndihmuar kësaj popullate në blurjen e mistit dhe përgatitjen e ushqimit për të ushqyer popullatën ndër vite. Ilir, nga cilat qytete sjellën më shumë këto artizanate, këto gjana tjera? Nga cilat qytet më shumë? Kjo është muzeu i qytetit Ferizajt, prandaj edhe komplet eksponatet janë të këtij qyteti. Po, nga cilat vende të ishtë atëm, po? Rreth, do thot, Ferizaj ka 45 shatra, do thot, gjithë të shatra janë të përfaqësuara me eksponate, ato janë varet për eksponatës se si kanë posëdu njerëzit, ato janë të natyrat ndryshme, duke nisur nga arkeologjike, etnologjike, historike, kështu me radhë. Andaj, mund të them se kjo është përfaqësuesi më i mirë i trashëgimisë kulturore, se secili fshat edhe është bën një vend takim ku i trashëgimisë kulturore e cila ka ekzistuar në çdo fshat dhe është e përfaqësuar në muzeun e Ferizajt. Këtu janë edhe vegla të ndryshme nga puna artizanale të ndryshme, veshjet e një mori eksponatësh që e kanë përcjell jetën e përditshme të banorëve të kësaj treve. Do thotë, ky është muzeu i Ferizajt dhe eksponatat janë kryesisht të fshatrat të Ferizajt, duke bërë muzeun me të drejtë një muze i qytetit të Ferizajt. Këtu kemi eksponate nga fusha e Poqarijës. Poqaria ishte njëra ndër fushat që ishte mjaft aktive dhe një zej artizanale në komunën e Ferizajt. Prandaj këto çdo familje i kishte si pjesë përbërëse të kuzhinës së vet tradicionale. Këto kanë shërbyen për me bërë zirjen e ushqimeve, përgatitjen e tyre, por ashtu edhe këto i kemi edhe enë të ndryshme si që në Kalanica, që kanë në popullin një me këtë emën, edhe kanë shërby për me servu ushqimin. Kjo është një pjesë e kalurës tradicionale që i ka shëshru pëthuaj se gjithë shtëpi shqiptare të kësa janë. Dalim veç pak, po më përqenë shumë renditja e muzeut e këtërve gjonam tjera që janë këto. Kushe ka bo renditjen, ka që mirë kështo të këti muzeo? Renditjen e muzeut, natyrisht që muzeu nuk ka shumë personel, por bashkarisht e kemi realizu unë si udhëheqës i muzeut, po në bashkëpunim edhe me një kolegë timin, Skender Bedriun, i cili është edhe aranxhues dhe drejtori galerisë Orte. Bashkarisht, por natyrisht kemi pasur ndihmën e pjesëve tjetër të stafit të kulturës, por realisht ne jemi ata që kemi bërë renditjen, edhe këto është bërë. Kjo është bërë në bost periudave kohore kryesisht. Ka e ndë kërkesa, do më donë prej fshatrave, prej qytetarve që me pru, me sildh që me pasuru sa ma shumë muzeun? E saj përket se qështje ne mund themi se jemi ndo të knaqën, qytetarët e Ferizajt ne i falenderojmë gjithë herë, përshka këse janë të regu të gatshëm, në kanë dimu. Kjo muze, kure ka fillu punën në vitin 2011, ka fillu punën nga zeroja, dhe nuk ka egzistu asë një eksponati vetëm në këtë hapsirë, por tani ma kemi mbi 1000 eksponate dhe po vazhdojmë të pasurujmë nga dita në ditë, dhe kjo është falje mirësieljes dhe gatishmërisë të qytetarëve Ferizajas, të cilat nuk hezitojnë të ndihmojnë në fushën e trashëgimisë kulturore e cila përfaqësohet në muzeun e qytetit tonë, dhe duke pasuruar vazhdimisht me eksponatet të cilat i posedojnë në familjet e tyre, dhe gradualisht edhe këtu institucioni i shtetit është për kujdes që t'i bën ruajtjen, renditjen, rregullimin dhe prezantimin. Çdo eksponat i ka të dhënat bazë e tregon që dhurusi, se kush është dhurusi apo donatori i këtyre eksponateve, duke i ruajtur për një kohë më të gjatë trashëgiminë
kulturore natyrisht duke e prezentuar edhe edhe një falenderim pafundësishëm e kanë për gjithë që kanë bërë rreth ngritjes dhe rrujtjes së trashëgimisë kulturore. Elir, peshojmë që muzeu është i stërmbushur, më vjen mirë shumë për këta. Por nëse ndodhë që tash çdo ditë më shumë kanë me sill qytetarët, fshatrat e ndryshme, edhe më shumë artizanata, a mendoni që hapësira ka me i mbush, ka me pas hapësir qaq të madhe që sa me i zanë gjitha këto artizanate tira që do të vinë të ardhmen? Jo, kjo veç do të në gëzën të jashtë zakone shumë neve si njësi e trashëgimis kulturore, sëpse ne atë e kemi edhe planin e gatshëm se si të veprojmë në këse situata, atëre ne kemi edhe ekspozitat në vazhdimësi, do të gjdo dhurusit ju prezentohen ato eksponate, artefakte që i dhurën, prandaj gjdo njëni janë të mirë sa ordo në i mirë presin gjdo dhurus për për në i plëcuar dhe begatuar sektorët e trashëgimis kulturore. Mund vazhdojmë edhe më tutje, këto me sa përshit janë disa foto, apo? A më në i përshkrysh? Fotografi që e kam përsjellë qytetin e Ferizajt. Qytetin e Ferizajt ne e përmenëm që ka një tre vjashtëzakonisht e vjetër e cila në dërgan në deri në periodë të hershme të Neolitit, në periodën e rejtë të gurit në Neolit. Mirë po qytetit si qytet është Majrevi në Kosovë. Do të të është një dalim shumë i malë mesë trevës dhe qytetit. Qytetit është me lu në vitin 1873 dhe kryesisht lidhët me ndërtimin e vijes e kurudhur dhe stacionet e kurudhur. Gjatë vitit 1874 janë përfundu punimet dhe nga kjo vit filan edhe ndërtimi i qytetit të Ferizajt nga një vend banim për të shëndruar në konotacionet e një qyteti si që është tash, të një qyteti i treti me numër të banorve në Republikën e Kosovës. Aja që ka rëndësi është se më ne i përmendëm me lartë mullit e ujit, një simbolik e trashëgimisë kulturore për trevën e Ferizajt, po ashtu kemi edhe familjen këtu, që të regon për një vej që është familje ndërtu në vitin 1903, që të regon për egzistimin e një jetës kishtore qysh në fillet e saj, në vendbanimin e Ferizajt. Me pas kemi edhe aspekte historike, si që për shemull e kemi aty... Po ma përshtype shumë pamje të qytetit Ferizajt, pa që pëndërpres, po ma përshtype shumë pamje të qytetit viteve të mahershme. Sa është nostalgjike për ty kur i shek të foto që shka qenë Ferizajt ma? Jo vetëm për mu, për gjithë qytetarët është një nostalgji, në gjallë kërshërin dhe interesin e gjithë njerëzve që të shuhin pamje se si ka ndryshu qytetin aspektin historik, kulturor, por edhe arkitekturor në vitet të ndryshme, duke në gjallë nostalgji, po natërështë edhe debatët shpesh se si ka ndryshu qytetin në periodat të ndryshme. Kjo e ka atë rëndësin e vetë, prandaj e rësia e vetë muzeut dhe vetë njësi trashëgimis kulturore është që të ruaj edhe kujtimet, të evokoj kujtimet të njerëzve dhe të ndryshimave të qytetit në për periuda, për të porë se si ka evolu zhvillimi ti në periudat ndryshme historike. Pas ka dhe foto tash qytetit Ferizajt, i lajmë që edhe me marë pamje ma mirë, kalëm këtu i lepë? Të kemi fotografi që i përket 100 vjetorit të themelimit të qytetit Ferizajt, kjo fotografi në 1973. Kjo këto, lartë, është të tregon që qendra e qytetit, si të mos kemi hotelin Libeten dhe kamarierin, figurën e moralin e kamarierit e cili e ka afirmu Ferizajt në përmes kartolinave, dërgesave të ndryshme, ku do është njuftër Ferizajt për mes kamarierit, por në realisht një simbol që identifikon Ferizajt është edhe bifurkacioni, është diçka që një fenomen i vetëmi në Evropë dhe i dytë në botë, pas lumit ka sikujarë në Amerikën Latine. Një element tjetër që identifikon Ferizajt edhe është edhe eksistenca e dy objekteve të kultit në një obor të vetëm, kemi rastin e gjaminës së madhe dhe kishës ortodoksës sërbe. Kjo kuptohet që kalura ka qenë dhonshme me masa imponuese, është vendosë së kisha ortodokse, mi për me kalimin e viteve, është toleranca e ka bëtë vetën, atash po i bashkjetojnë dy objekte në një obor të vetëm. Mi shkojmë, pra marim edhe informata tjera. Këtë pjesë jemi kërësisht e mjetet që i kanë dimu agrikulturës, mjetetve buqësore, edhe këto janë veglet të ndryshme që i ka ndimu bujkot të pregadit
forna të ndryshme për të mbjellë, kjo pjesa tjetër kemi të bëjmë me zhjella të ndryshme, makinat për mbjellin e ministrit, më pas trina që kanë bulu grurin dhe një mërim jetër që kanë dimun në tërheqen e kafshë shtëpioke për mi realizu më letë punët e jetës përdetshme, që kryesisht populata e kësa jone në vitet të hershme janë mirë me buqësi dhe blektori. Andaj, ekzistimi këtyre mjetëve ka që një domosdoshëm për lecimin e punëve. Përshë që ka dhe të vendosëra disa fotografi, disa shenja, disa regullat, themë sakt, që ndalot fotografimi, ndalot prejkja e gjësendëve tjera, sa shemir kuptim prej qytetarve, prej vizitorve, apo prej turistve që me pas kujdes mësmi prejkë, mësmi fotografu gjonat. Në këtë aspekt jemi mirë njësë ndaj gjithë, duke njësën nga nëzënsit e shkolla filore, të cilët i kemi vizitor të regullt, e deri të moshat madhore, në gjithë janë të vedishëm edhe është për fatin e mirë që shumicës ju bjën e sy në këto metodat të nga parandaluse. Apo regula? Regula që kemi vendosë, si që në ndalimi fotografimit, ose pjesë, prekja eksponatës, si të mësë është aje që mësë shumë të ne kujdesme që ato mësë të damtohen, sëpse nëse të damtohen ose prekën ato mund të humbin formën e tyre të bëjnë të damtohen edhe me një fjallë, këto është institucionit ku do të ruhen edhe aji do të kujdeset për to. Ka interesim do më tëmë prej qytetarve që me ardhme e vizitu muzeun, po prej turistve jashtë vendit ka interesim? Edhe prej turistve jashtë vendit të në ka, ne kemi pasën nga Gjermania, nga Republika e Turqijës, nga Shtetet e Bashkumet Amerikës, kemi vizitat e regullat e regulltat e të sidomos të ushtarëve të këfori, gjithë herë ata janë pjesë, atë një është një set që punan vetëm për komunitete, LMT-ja i thujnë, adha ata janë të regullë në vizitat, muzej, marrin informacione se si ka jetu këta banor të kësaj treve në periuat të mëhershme, prandaj nuk janë vetëm ata, kanë musafir dhe nga vendet e rajonit, nga Shqipria, nga Republika Maqedonijës, nga shumë vendet tjera, nuk po du më nëmë... Edhe cila është për shtypja pare të nëve? Shtypja pare të në është aja që është e përgjithshme, sidomos e vizitorve të Oqanik, nga Shtetet e Bashkuara, aja është ju bën përshtypje më shumë të vjetërsia e kësaj jone. Se ta shpesh diskutojnë e nisen histori nga shekulli 15, kurse ne shumicën e gjonave i kemi nga antikiteti hershëm, do të 6.000 vjet para Krishtit kemi eksponate. Edhe kjo natyrisht që i bën mundi mirë dhe me njëherë thonë që kjo trev qenë ka me vjetër se vetë Roma dhe Greqia vjetër. E kjo natyrisht që neve në banë mirë, kur në mërmi përshtypjet mira nga vizitorët që vinë nga vendet të ndryshme. E tha të lirë që nuk keni personel të mjaftuashem, do më thënë Ciceroni apo i spjegoj si i krejt këtë në artizanatëve dhe në përgjisi muzet jeni jo, me samura dhe vesh. Që fanë djeni është kjo kur për dit keni vizitore dhe dytëroni meja? Dytëroni jo, se gjithmonë e bani punën me qepë, po sa është punë mundemshme për ju kjo punë? Dere më tash, une absolutisht nuk e ndi një mundem, unë mund vjen që një punë shumë atraktive edhe me dëshire, baj absolutisht nuk e kam as ma të voglin hesitim për këtë qështje, kështu që është një punë atraktive edhe trashëgimia kulturore ishtë diqka që për tërheqke pas vetës edhe për bajshë një punë thjesht me një atrakcion të pa kur farë të loshe. E lirë edhe diqka para se me vazhdo edhe me pjesë tjera. Ka marrë informacione që ekspert të qiteteve tjashtme e kanë cilësu muzeun e qitetit Ferizaj si një muzej cili është i pajisur gogja shumë me artizanate, me eksponate ndryshme edhe kove të fundit edhe me ekspozita që është një plus shumë i madhë për juve. Sa ju bandë vetë knaqur kjo lëvdat nga qitetet e jashtë? Ne, natyrisht që ne punën që e bëjmë për të promovuar trashëgimin kulturore, për të promovuar punën tënë në aspektin e muzeologjisë dhe kur marrë mirë lëvdata nga vendet të ndryshme, nga personalitetet të ndryshme, kjo në bënë që ti te i kalojmë sfidat, ti te i kalojmë të lëshët edhe të vazhdojmë të punojmë në plotësimin e e sektorve të ndryshme të që gjenda në muzeon e qytetit dhe natyrisht japim një përgjithë ditë më shumë formën më kuptim plotë dhe të kemi një muze me standarte sa më të mira. Vazhdojmë pra dhe me marrë dhe pamje tjera dhe ndërkohë dhe flasim. Po më intereson këtu, qka kemi të bëjmë këtu? Kemi të bëjmë me mjetët të ndryshme, këtu i kemi kalapët të qërpeqve të cilat i kanë ndimuar mjeshtrit apo ndërtimtarit në periuat të hershme.
të bëjnë ndërtimin e shtëpive të murave, se kuptuat që në periudhën e hershme mjeti kryesor në arkitekturë ka qenë qerpiqi, prandaj këta kallap i kanë ndihmuar mjeshtrit të bëjnë marrimin e tyre si material për të kompletuar muret të ndryshme shtëpitë kështu më radh. Kto janë? Unë morra gabimisht, mendova këtu që janë ajo shalat që vendoset te kuajt. Vazhdojmë tutje. Ta është janë shalat të ndryshme që i kanë ndihmuar njerëzve për transport apo për kalorim, si mjet që i kanë përdorur për shalimin e atit e kështu më radh. Ato janë rrotat e çerrës, se kuptova edhe kjo është pjesë e rrotës së çerrës, edhe kështu më radh. Kto i kanë ndihmuar njerëzve në mikry puntën e jetës përditshme, çerrët për transport sport dhe për bortjen e njerëzve të mollrave kështu me radhë. Dhe renditja e këtyre artizanatëve eksponateve ti quajmë qysh dush, janë të renditura në bazë të mënyrës qysh datojnë, kohës qysh datojnë apo është bërë në mënyrë selektiveve që keni përgjithë ashtu. Këto janë bërë për dy arsye, më së pari është renditja në post periudhave historike, por mas me post të lëshe as vizitori me shku nga me vjetra për të orë deri në periudhë më hershme, më vonshme, por edhe një tjetër është edhe më përshtot pak a shumë fusha me fushën, për shembull, sa i përket fusha e zdruktarijës, më përshtot me këtë pjesën e veglave të ndryshme që i kanë ndihmuar ndërtimtarijës. Zdruktaria, ndërtimtaria, më pas kemi edhe nga fushat e tjera që i kanë mirë. Këtu është zdruktaria, natyrisht kjo është bërë me një punë profesionale që ne kemi edhe lëvdota edhe nga vizitorë të ndryshëm, sidomos muzeolog dhe njerëz të kësaj fushë trashëgimisë kulturore nga Franca, kur na kanë punë, na kanë përgëzuar për punën, sepse njëtin mënyrë janë edhe muzet në një pjesë të Francës, prandaj ne kemi bërë një punë që i ngjason sa i përket aranzhimit me muzet e tjera. A ka ndonjë pjesë caktuar në bazë mënyrës që keni renditur që një qytetar i caktuar ju ka thënë mua çka po m'pëlqen më shumë ti? Të them të drejtën, qytetarët e përgjithësi që i kemi pas vizitorët janë dalë të kënaqur me gjitha, po tash në varet disa janë disa preferencat saktune. Për shembull, femrat janë të destinuar të shiqojnë më shumë ti kondin ku janë të rregulluar në orkat e nusrijes, veshjet e femnave, më pas të zgjohu e kështu me radhë, kurse meshkujt kryesisht janë përqendruar te veglat e ndryshme, të pjesa tradicionale e mjeteve të punës e kështu me radhë. Do të thotë kërkesat janë të ndryshme, por rëndësi është vizitorit ju ofrohet një mundësi e mirë, e larmeshme, për të aportë trashëgimin kulturore në disa mënyra. Dhe ai tani në ta zgjidh vetë se cila i pëlqen. Por e rëndësi ka që edhe nga përshtypjet që kemi në librin e përshtypjeve dhe nga përshtypjet që na japin gojarisht, janë gjithë e ka një fjallë të vetme që janë të knaqur me gjithë ato që i panë, për shkak se ju evokohen kujtimet për të kaluarën dhe natyrisht ju plotësohet ai boshllëku me trashëgimin kulturore. Qëto sigur nga nëtë janë trona, apo? Janë tegat. Shumë interesant. Kanë dimu familjeve tona për me bëhe kurosjen e teshave të ndojë, e rubave. Janë kryesi... Shumë të vjetra. Janë prej shekullit 19, këto e kemi një eksponat, për ato do t'ja njësme nga ky. Kjo është eksponat që e ka një vlerë të dyfisht, përveç vlerës e etnologjike e ka dhe vlerën historike. Kjo përket vitit 1877 është marrë nga një, është dhuru nga trashëgimtarët e një familje shqiptare e cilja është shpërngul nga Sangjoku i Nishit, gjatë dimrit egër të vitit 1878, kur u bë dëbimi shqiptarëve nga Sangjoku i Nishit. Prandaj një familje ferizajose, e ka ruajtur me më shumë se një shekull dhe për t'ja dhuru muzeut si eksponat që ka vlera dyfishta dhe një kësisht ruan kujtimin se si një familje është detyru të largohen nga trojet e ty në shkaku i dhunës e principatës sërbe. Më pas kemi edhe eksponat e sofra e bakrit, që është një karakteristik tradicionale, është rru sofra. I matë madhës dhe i matë vogles. E tani më pas të jenë të pësinja që kanë dimu, se që në grua në shtëpi të shqiptarve, që ti baj pregaditje në ushqimit e kështu me rrët. Më randë sy diqka më falë. Po. Jo,
qokut, familjet e mëlloja natyrisht që e kam përdurë për ndonjë aheng familjar, por e kam përdurë edhe për shkak të numrit të madh të banorëve që kam pasur. Si shumë që i pasni bërë këto lloj shkrimet si shpjegim, më i mirë që ndoshta edhe nëse nuk qelloni ju apo dikush tjetër, e kanë matlit qytetarët, prin ka erdhi kjo ide, që domethënë që kanë shkruar ne këto krejt dhënat, emrin mbi emri eksponatit. Vendi është më pas vjetërsia, materiali, teknika e punimit dhe sasia. Do të thotë është një punë e jona që e kemi mendu edhe e kemi vendosë një shenjë falenderimi. Të them të drejten edhe dhurust njëhen shumë mirë kur e shojnë se si ne pja u kthejmë me një mënyrë falenderuse edhe natyrisht edhe me një mirë njoje kur kemi organizimet e ekspozitave. Prandaj bashkëpunimi i ty ne mendojmë që ta kthejmë edhe pse në një formë simbolike, por gjitha herë me qëllimin më të mirë që të krijojmë ura lidhse në mes qytetarëve dhe ne si institucione. Dalim e pak edhe tek veshjet, nëse mundet edhe kamera me fokusu. Këto janë orkat e nostrijës. Po, se ne ka të shikan për me. Këto këtë e nostrijës. Këto janë, këto kanë qenë përthuaj se për gjdo nuse që ka shku në shtëpinë e dhëndrit, si pjesë e kontratës martesore, e ka posë të i bëj me qenës ose me paje një ose dë arë kanë varët prej sa pej kushtëve ekonomike të familje së burit. Pra ndaj edhe ato mjën pjesë jani, më pasë të pshalokat të ndryshëm, se gjadët e kështu me radhë, do të të janë ka një pjesë e që e ka kompletu pajen e një femre në momenti kur ka shku në shtëpinë e burit. Sant, shumë gjana interesant. Veshje ceremonialet të femnës, nusës e re, kryesore. Këto kullet. Po dhe ajo një veshje një gruas e moshës e mesme, kryesisht janë veshje me këtë lajt veshjeve, këmishat e dreta, me kështu me ranë. Po qenë që i kanë rujt me shumë nostalgji, nuk po duken edhe shumë të vjetra për kontrazi me konë që... Jo, janë të vjetra. Pra të thash për kontrkos qaqë të vjetër? Nuk diskutohet, por të them të drejten nga dhuruset, kryesisht tash janë ato femna të një moshët shtyne, mëj me thonë mosha e tret, ama janë rujt me një kujdes jashtë zakonisht të madhë, dhe kur janë dhuru me nga dëshiran që ne me urujt edhe ma gjatë, sepse ne thonë një kena rujt në kushte ma të vështira, edhe kena rujt dherin këtë dite, kështo që neve kur ne kanë dhuru, kemi thonë se kjo... Keni vend sigort, a ju keni thonë që keni vend sigort? Pa dëshim, edhe këte kemi veshën e meshkujve, duke njësur nga plisi, që është një simbol i veshjes tradicionale, të shqiptarëve dhe shqiptarët natyrisht ku do në bot, po njëhen me këtë simbol identifikus. Mëse kanë lona i bebe këto, jo. Mëse kanë lona i bebe këto. Jo, këtu kemi të bëjmë me një djep, është një eksponat me vlera historike. Kështë djepi i aktorës së ndjerë, Adriana Abdullahu, e cila e ka humë bërë jetën në vitin 1999, është vron nga forcës sërbe, dhe atë gjendë disa nga qanta dhe pjesë eksponatëve të cilat familje e saj ja ka dhuru muzeut si shenjë për kujtimi për njërën nga vojzat e reja, e cila është vron nga forcës sërbe në vitin 1999. Falënderit që me lirë deshta me të pyetë, turistët, nëse dëshirojnë marrë me vizitu muzeun, a ka ndonjë çmim saktuar apo është falas? Natyrisht që ne këtë çështje nuk e kemi vendosur ende. Kjo mirët besoj që në të ardhmen e afërt kuvendi komunal do ta merr këtë çështje. Jo, kur të vendoset besoj që edhe do ta bëjmë, do të jetë një shumë simbolike, por ne ende një herë nuk ka. Dështa për mes asaj shumë e caktume, dështa nuk është një shumë e madhe kur qytetarët vinë edhe knaqën me ato, sepse ju ndimon që me rritë ma shumë personelin edhe puna ju mushtu sa ma shumë. A dushim edhe është një diçka interesant që shumë qytetarë pe kërkujnë tash, sepse janë mësu nga praktikat, dështa me në qytetet tjera, por edhe në për vendet ku jetojnë, si të mos gërbeqarët tanë që jetojnë jashtë vendit, ata kanë këtë iniciativë, por kjo është një qështje që ne jemi të ndërtojmë një muzej të përmosave të mëlloja, atëre kur të ndërtojmë muzejon, natërish që i vendusmi edhe tarifën simbolike. Uraj dhe shpresoj që më bashto, një vazhdojmë edhe me gjanet. Në rrugë të mirë në këtë aspekt. Shpresoj. Edhe këtu jemi të pjesa historijës, këtu kemi të bëjmë me nxarje që ka ndonë nga vitin 1990 e tutje, këtu janë në veshjet e një nëzënsi
Bekim Sejdioj, i cili ne kanë vrasë forca sërbe në shkollës, po një nxënës i cili ka protestu kundër mbylljes së shkollave shqipe. Kuptohet që vitin 1990 ishte një vit shumë i vështirë për shqiptarët, largimi nga puna, distancimi politiko-ekonomik e deri te helmimet e 7000 nxënësve, ku treva Ferizojt ishte më e goditura nga këto helmime makabre të cilat fillonin nga cikli parashkollor deri te ai universitar, duke i goditur mbi 1000 nxënës vetëm në qytetin e tonë, qytetin e Ferizojt. Dhe njëri nga ata që kishte përjetuar, që kishte pësuar më së shumti, ishte padyshim Iriu Bekim Sejdiu, i cili e paguajti me jetë dhunën dhe barbarinë e forcave serbe. Dhe ajo që vlen të theksohet është këtu kemi të bëjmë edhe, tash vazhdojmë me radhë, këtu kemi të bëjmë me dëshmorin e parë, Nazmiuk Zmajlin, më pas i kemi edhe Arsim Zeqirin, këto janë veshë që kam përdor dy dëshmorit e liris, po ashtu këto janë dy veteran të ushtrisë shërimtare, të cilat kanë vendos të ekspozojnë edhe të ruajnë në muzeun e qytetit. Këto janë disa nga pjesët e armëve ose mjetëve të ndryshme që i kam përdor në luftën e fundit dhe disa më herët. Këto janë disa... Sa interesant, besoj të vjetra. Jo, këto janë të para luftës, po për me arsye pse janë ekspozuar këto në muzeun e qytetit, është padyshim kjo mënyrë se si janë shpuar. Do thotë një demolim i një biblioteke afër Ferizajt ka bërë që disa plumba të kalojnë për libra. Bora e që garantojë se nga një plumb janë shpuar gjithë të libra dhe plumbi është ndalë këto. Vetëm një plumb i ka shpu krejt. Ka shpu gjitha. Shumë interesant. Do të thotë, Petre, kjo ka simbolikën e vetë që pushtuesi nuk zgjidh metodat, nuk zgjidh vendet dhe asnjë gjë, nuk mund të shpëtojë shkatrimin. Kjo tregon që edhe libri ka qenë pjesë e atakimit dhe situatës rande të për të cilën ka kaluar gjithë populli ynë. Prandaj edhe libri i ka përjetuar të merret. Kjo Ilir? Kjo është një kuti e municionit e dëshmorit që është përdorur deri në momentin e rënjes, dëshmori i kombit Hasan Qerkini. Më pas kemi edhe disa granata të cilat janë përdorur nga ana e forcave serbe duke i bërë bombardimin dhe shkatrimin e fshatrave të Ferizajt. Sa është ka njerë është edhe mërë, po. Pjesa që e lidhë pikërisht kohën e luftës, jemi tash të pjesa e spitalit të OÇK-s. Kjo është një pjesë e rezervune një këndë, ku janë të prezentune gjitha eksponatët nga fusha e mjekësisë. Do të thotë, kjo ka qenë spitali i OÇK-s, i cili ka vepru në disa vende, por me në zonën operative të nërodimës. Do të thotë, këto janë ekipa e disa mjekve dhe motra medicinale, të cilat i kanë përdur të mjetët duke i ndimuar që ushtarve të liris të lidhin plagët, të shërojnë ato edhe kështu për të vazhduar si pjesë e ekipës mjekësore. Këto gjithë të eksponate ju kanë ndimu në lehtësimin e punve në aspektin mjekësor. Ilir, po më intereson me ditë paka shumë sa është shqetësuese për ty, sa është edhemshme për ty kur dita dite se bën shpjegimin e këtyre artizanatëve dhe të kujtohet krejt periudha kohaj luftës që ka përjetu populli unë. Kjo natyrisht është emocionale dhe vazhdimisht në manë të arruajmë kujtesën për sakrificën, vujtjet e njerëzve, të këtyre banorëve, të kësaj treve, sakrificën e të në gjatë rrugëtimit të vështirë për liri, natyrisht që ne solidarizomi dhe mishëromi me vujtjet, se natyrisht që ne edhe vetë si individ janë banori kësaj anë, edhe kjo me lidhë, me gjdo dite më shumë me lidhë me këto eksponakte, duke i spjeguar vazhdimisht me këthe në ku, duke i kujtuar vujtjet, sakrificat, e shumë njerëzve që dhanë jetën për liri në periudat të ndryshme kohore, por duke u përqëndruar kryesisht në ngjarjet e më të freskëta të 20 viteve të fundit, luftën tonë për liri dhe më pas edhe sakrificat tonë deri në ditët e sotme. Prandaj kjo na bën neve të ndihemi mirë që po arrim të brezi i ri ta transmetojmë sakrificën, çështjet, aspektet historik të brezi i ri duke i sjell vujtjet, kujtimet dhe gjithë ati rrugëtimi historik që ka kaluar populli ynë. Prandaj edhe ne jemi bën pjesë e ati kalvarit e njerëzve që
kanë dhënë për liri, po ne natyrisht për bëjmë promovimin, për rujmë rëfimet dhe gjithë ato artefakte, këto dhe për e transmitojmë brezit e ri, musafirve dhe gjithë ata që kanë interesin dhe caktun për muzeu dhe për të shikimi kulturore. Është edhe një gjest shumë i mirë që mos me arru popullion, si do mos rinia që me ditë ku kemi qenë dhe ku jemi sot, apo jo? Natyrisht kjo, gjitha her muzeet e kanë për qëllim përveç rujtjes, prezentimit dhe restaurimit e kanë një qëllim të vetëm, ta bëjnë edukimin e njerëzve. Të kesh një brez të edukuar në aspektin e trashëgimor, do të ti të kesh një thesor të masu, se një brez i edukuar në jarun trashëgimin edhe në mënyrën e vetë, pa posë që dëherë në ndimën edhe institucionit. Pra ndaj, në qëllimi është që të plasojmë samë në zonat, samë thejla të gjdoj individ, të plasojmë informacionin që të ruhët trashëgimia kulturore, të edhe të promovohet bashkarisht, të kemi një të ardhme më të mirë. Se se duke më bështetur dhe duke kujtuar të kaluren, rukëtimin historik, ne mund të ndërtojmë një të ardhme më të mirë dhe më të ndreshme për brezin në ardhje. A titër e vetëm ashtë të muna me icë për para. E lirë për gjitha ta qytetarë cilët nuk kanë një huri, ose nuk kanë qenë muzeon e Ferizajt, në qëfar kohë e filon, në qëfar orari filon edhe përfundon periuda që me vizitu këtë muzej? Muzej qytetit Ferizajt është funksional për gjatë ditëve të punës, duke filluar nga dita e hënë deri në të premten, dhe është e hapur nga ora 8 deri në ora 16. Çdo ditë punë do thotë është i gatshëm të pres vizitor, dhe natyrisht ne do t'i përkujdesim që t'ju shpjegojmë dhe t'u tregojmë përëndsinë dhe vlerat që posedon trashëgimia kulturore kësaj treve. Ilir, por shoh këtu edhe disa çorape të lashta, apo jo? Na tregoni pak më shumë për këto? Këto janë pjesë që kemi ndarë, se këto në pjesën e këto e kemi të zgjohun ose vekun, që ka qenë njëri nga mjetet më të rëndësishme të punës në fushën e tekstilit për çdo familje shqiptare. Çdo grua ka qenë, çdo shtëpi ka qenë mjet pune, ku gratë kryesisht kanë punu në të, dhe kanë bë marimin e qylimave, janave, pshëllokave, me një fjalë mbuloja dhe shtroja janë bënë në këtë mjet pune. Pra ndaj, si pjesë e familjes e vekut, ose si inkorporem në punën e vekut, kanë qenë edhe enci i tjerit me pasë që kërku, elemija, ato furka të ndryshme që kanë shërbi për tjerje në leshit të deljes, më pas të një kanë dimu në navdona, apo gjyshëp tona, brezit e vjetër, që të pregaditin veshin për fëmijët të tyne, dhe kjo kanë dimuar në marimin e gjemperave, qëropave, pantullave të ndryshme, kështu me radhë, të thëtë veshja është bëhë kryesisht nga liri dhe nga leshi i deljes, duke ndimuar që banorve të kjenë më letë në aspektin e veshjes dhe lecojnë punët. Ilir, pam shumë, mësum shumë edhe me të vërtet ishte një knatësi shumë e madhe. Pa unë burkona, apo e lam pjesën e muzeut, nëse këshmi mujtë shkurtimish medale dhe pjesa pak të ekspozitat ku zhvillohen, më nga të regu pak a shumë se qka zhvillohet, sa e në banë, një aftë apo në muajt këto ekspozita, edhe për me përmbyllë me një mënyrë shumë të mirë edhe këtë pjesë të historikot që na e spjegove te. A nga të regon pak a shumë këtë pjesë? Këtu jemi në galerinë e artëve. Kjo është një hapësirë ku janë të ekspozuar veprat e ndryshme të artistëve vendor dhe ndërkombëtar. Në këtë rast kemi ekspozite vetëm nga piktoret dhe artistët e qytetit tonë, por kjo galeri është njëra nga galerit mjaft aktive në Kosovë. Dikon mërëna një viti i realizon bë 20 apo 25 dhe 30 ekspozita dhe evenimentet të ndryshme, workshop e kështu me radhë, dhe është e pajisur me shumë vepra artistike, duke i bërë që shumë artistë Ferizajas dhe me gjërë, por edhe nga vendet e ndryshme të botës, të vinë të prezentojnë artin në aspektin e ndryshme, skulpturë, grafikë, dizajne, instalacione, përveç pikturës, dhe të kjoj kanë dimur që artistët Ferizajas të ke një vend ku të prezentojnë punën e ty në artistike e kështu më. Thatë më parë që për muzeun ka interes për i qytetarve, po për ekspozitat ka interes? Këto janë paka shumë janë edhe duke qenë ofër njëra me tjetërën, ka bërë që të dy të institucione të kjenë vëmendje në gjithë qytetarve. Si të mësë me ata që mirën me fushën e kulturës dhe të artit, e kanë si një destinacion për gjithë ata artistë dhe ardashës, është kësi një destinacion i parë
në mundësit e ty në saj përket promovimit, njojës dhe natyrisht edhe vizitave që bëhen. Këto dyja pa fati i mirë është që të dy këto institucione e ka një numër të matë të vizitorve dhe i numër po shkon në rritje të vazhdushme. Kjo falje dhe bashkëpunimit që kemi me drejtorit e shkollave filore dhe të mesme të gjithë komunës që të Ferizajt, por edhe të komunave fqinje, ka bërë që të kemi marveshje bashkëpunimi, ku ajo ato marveshje bashkëpunimi bëhen për mes realizimit të vizitave, duke e transmituar të brezi i ri edhe njohurit, edhe përveç artit, këto artit statike, formave tjera të artit që i përmenda më lartë, të njën edhe me aspektet të trashëgimisë kulturore, se si ka evolu Trejlla Ferizajt në periudhë të ndryshme, por edhe tash, se si është duke u zhvilluar aspekti i kulturës dhe artit pamor në qytetin tonë. Ilir, unë ju falenderoj për zemërsisht nga ana juaj, nga ana e punës suaj, që patët gjithët ko që të na prezentoni tërë punën e muzeut, jo vetë muzeut, por tërë punën e kulturës ferizajase. Shpresoj që dirin e takimin e radhës të ndani edhe shumë gjana me ni. Unë ju uroj shumë suksese, shpresoj që puna juaj të mos ndalet asë njerë. Falim dirit shumë që ndatë konë për të lishikuesit e DTV-së. Falim dirit të për juve, jeni të mirësardhur kur do herë, ne nuk do t'i ndalmi punën tonë në promovimin e artit dhe në përgjësi të trashëgimis kulturore, prandaj ardhja juaj është gjithë herë jeni të mirësardhur dhe ne do t'i jemi bashkëpunus në kur do që të keni rastin mëni të në vizitani. Falim dirit shumë. E në ndërkohë të dashur miq të DTV-së, unë ju falenderoj shumë për zemërsisht që keni qëndruar këtë kohë me ne. Shpresoj që t'ju keni pëlqyer të gjitha këto story, të gjitha këto pamje, të gjitha këto gjëra interesante që kanë karakterizuar muzeun e komunës së Ferizajt. Deri në takimin e radhës e deri në sonin e radhës, nga unë Donita, miru pa.